Përshëndetje nga lofitina, po ju prezentojme produktin e rathës, ekstrakti bimor i përbër nga kamomili, bëhet fjalë për një ekstrakt 100% natural, tepër e përshëndruar, që do të thotë që dy pika për ekstrakti tom, të mjaftonin që të shihni rezultatin e duhur. Përdoret kryesisht për lëkurat e thata, lëkurat e ndjeshme të irituara, ato që kam prani të akneve apo të poreve. Po ashtu, përdoret poshtë syve, për të dhënë zgjidhje radhëve të zinë të syve. Me pak fjalë, është një produkt i cili përmirëson 100% të gjitha problematikat e lëkurës tuaj. Pra për të porositur produktin, ju lutem klikoni linkun e më poshtëm.